Mirëmbrëma të ndëruar shikues, po ndiqni edicionin e lajmeve në televizionin e Prizrenit. Ju njohim me disa nga titujt kryesor të këtij edicioni të lajmeve. Pesëm jetë raste aktive të mësimdhënësve me COVID-19 në Prizren. Pesë mësuese të shkollës Abdul Frashëri rezultojnë pozitive me koronavirus. Në të gjitha shkollat e Prizrenit filluan viti i ri shkollor, edhe nxënësit e klasave 7, 8, 9, 11 dhe 12. Veprimet e mia kanë rëndësi. E ardhmja është në duart tona. Drejtori i Qendrës Rajonale të Shëndetësisë Publike në Prizren, profesor dr. Fadil Kryeziu, njofton se në komunën e Prizrenit aktualisht janë 15 raste aktive të mësimdhënësve të infektuar me COVID-19, përkundër trendi të rënjes së rasteve në përgjithësi të infektuarve, njofton ai. Sipas tij, deri më tani janë testuar rreth 300 mësimdhënës të komunave të regionit të Prizrenit, ndërsa jemi duke angazhuar maksimalisht në monitorimin sa më të suksesshëm të gjendjes falë dhe bashkë punimit me drejtorit komunale të arsimit. Juftojmë të ndiqni intervistën e plotë me drejtorin Fadil Kryeziu. Drejtor, si është gjendja rreth pandemisë në komunat e rajonit të Prizrenit, në zonë përgjithësisht që ka qendër rajonale shëndetësisë publike? Po, t'ju themi të drejtën, ne kemi një rënje të fluksit të personave të cilët ndjejnë nevojën të testohen, respektivisht që referohen prej qendrave të mjekësisë familjare, po edhe spitalit. Pra kjo flet për një rënje, si themi, të pandemisë në përgjithësi ose infeksioneve me COVID-19. Ajo që këtyre ditëve kemi dhënë prioritet është monitorimi i gjendjes në shkollat e komunave të regionit që ne i mbulojmë. Kësisoj kemi hulumtuar ose testuar dikun rreth 280 raste të mësimdhënësve. Dhe në mesin e tyre ka edhe edukator, ka edhe punëtor ndihmës. Kemi hulumtu mësimdhënës në shkollat fillore, në shkollat e mesme të ulta, në shkollat e mesme të larta, në përgjithësi, pra këtë numër që po e përmendi. Dhe t'ju them të drejtën, po vazhdoj me hulumtimin e tyre. Sigurisht që kemi hulumtua raste të mësimdhënësve edhe në Malisheve, edhe në Dragash, edhe në komunën e Prizrenit, jemi në proces të përgatitjes për hulumtim të mësimdhënësve në komunën e Suarekës. Gjithashtu kemi testu një numër të punëtorve arsimor në komunën e Mamushës. Ajo që kemi gjetur në këto rreth 280 raste të testuara është se kemi rreth 20 pedagog kanë qenë, dhe më thanë prej tyre pozitiv, 5 prej tyre janë të shtrirë edhe në region, pjesa tjetër është e komunës së Prizrenit. Një pjesë e këtyre të testuarëve janë testu kohë para se të filloj procesi mësimor, që në fakt ata janë shëru dhe janë këthy procesit mësimor. I kemi dikun 4 raste në komunën e Prizrenit të personave që kanë rezultu pozitiv, që janë në shkolla fillore të ulta, dhe jemi në proces të hulumtimit të kontakteve të këtyre personave dhe kemi testu rreth 14 raste nga një shkollë fillore në Prizren, ku na kanë rezultuar rreth 5 pedagogë mësimdhënës pozitiv. Për fat të mirë, pra janë marrë masat me kohë, të këta janë izolu, sepse testimi u bë para vikendit, fëmijët kanë mbetur në shtëpi, pra që të mos i ekspozohen infeksionit. Kemi testu edhe një klasë të tërë
në njërën nga shkollat fillore në Prizren, për fat të mirë të gjithë fëmijët rezultojnë negativ, prandaj po shpresojmë që gjendjen ta kemi nën kontroll dhe si institut bashkë me stafin epidemiologjik dhe koleg tjerë bashkëpunëtor, pra po përcjellim në mënyrë të vazhdueshme gjendjen nëpër shkollat tona. Të theksoj dhe këtë se testime kemi bë jo vetëm në shkollat publike, kemi testu edhe shkollën speciale, siç është kjo Nëna Terezë, kemi testu edhe shkolla private, siç është pra një mostër nga këto shkolla, pra qoftë gjimnazi Loyola, qoftë gjimnazi Mehmet Akif, dhe për fat mirë, pra edhe në këto mese kemi pas punëtor që kanë rezultuar negativ. Në njënë për këtyre shkollave kanë pas dy pedagog ose mësimdhënës që kanë qenë pozitiv, por ata janë izolu me kohë dhe nuk e kanë fillu fare mësimin, ata pritet që brenda kësa jave të shërohen dhe të kthehen në proces mësimor. Sa është numri i rasteve aktive të mësimdhënës në Prizren? Po ne, për momentin i kemi rreth 15 raste, aktive, pozitiv, të cilët disa janë në fazën e fundit, disa, do më tha, vetëm tashma i kemi identifiku, si që thash, nëndën nga ta, pra janë, veç janë izolu dhe janë mërë masat që fëmijët të mbrohen nga ekspozime eventual në COVID. Theksojmë se të gjitha, shumica rasteve që ne i kemi testu, deklarojnë se nuk kanë simptoma, nuk kanë shenja të smundjes, por më duhet të sqaroj që pavarësisht kësaj se nuk kanë simptomatologji, ata mund të jenë bartës të fshehtë të virusit dhe paraqesin rrezik për përhapje tutje të virusit ose të themin këtë rastet të fëmija, prandaj ne të gjithë, ne jemi edhe ne këtu, po edhe pedagogët janë për fëmijët aty dhe për këtë arsye ne duhet të marrim masat preventive pra të izolimit dhe të mos kontaktit në këto rast, sepse kemi të bajmë me një moshë shumë të ndjeshme, cila është mjaft akceptabel për infekcion, aq më tepër që tani futem edhe në sezonën e gripozave tjera të rëndomta që jemi mësu t'i kemi. Si vlerësoni angazhimet që ka drejtoria komunale e arsimit, por edhe vetë shkollat pas që ato menaxhohen nga drejtoria e shkollave, që mos të ketë përhapje? Unë në këtë rast mund të them absolutisht, dhe më thanë me bindje të plotë që kemi në një bashkëpunim shumë të mirë me drejtorinë komunale të arsimit dhe jo vetëm me këte, me gjitha drejturit komunale të arsimit, me cilët jam të ku personalisht, kemi shpërnda dhe plakata dhe kemi edhe në rekomandimet, përkësisht jemi marvesh që ta monitorojmë situatën në gjdo ko. Shfaqja rasteve pozitive të pedagogët për shemull në njënën për shkollave në Prizren, më ka dha me kuptu se drejturia komunale dhe stafi menager në shkolla kanë reagu shumë shpejtë dhe kanë marë masat adekvate. Pra ne kjo është për të theksu, është për të lëvdu, ne nuk kemi pse shqetësomi, duhet pra që situatën ta kontrollojmë dhe ta monitorojmë në mënyrë të vazhdueshme. Në mesin e mësimdhënësve të infektuar janë 5 mësuese të shkollës Abdyl Frashëri në Prizren. Pas konfirmimit të këtyre rasteve, këto mësuese janë izoluar dhe po punojnë në distancë me nxënësit e tyre. Njofton drejtori i ciklit të ulët të kësaj shkolle, Alidin Flugaj. Brëm kanë rezultuar pozitive me COVID-19 5 mësimdhënëse të shkollës Abdyl Frashëri në Prizren. Njëri nga drejtorët e kësaj shkolle, Alidin Flugaj, tha se pas marrjes së informacionit nga institucionet shëndetësore, kemi kontaktuar me mësueset të cilat më pas i kanë njoftuar prindërit e nxënësve që fëmijët mos i dërgojnë në shkollë për të mbahet mësimi në distancë me ata për shkak të kësaj çështje. Po, është vërtet. Të premten është bërë testimi i 14 mësueseve, prej cilave 5 kanë rezultuar pozitiv. Me të marrë informacionin mbrëm në orën 9:30, pra 21:30, me njëherë nga drejtori i institutit rajonal të shëndetit publik, i kam informuar mësueset me informatën, mësueset i kanë informuar edhe prindrit dhe cilët për momentin janë duke zhvilluar mësimin online, pra nuk janë duke ardhur në shkollë, jemi duke i respektuar të gjitha rekomandimet e IKPSHK-s që fëmijët ta zhvillojnë mësimin në distancë dhe t'ju ndërpritet ardhja në shkollë për shkak të infeksionit të mësueseve. Drejtori Flugaj thot me tejsen e bashkëpunim me organet tjera kompetente i kemi ndërmarrë të gjitha masat kundër përhapjes së virusit dhe se nga dita e nesërme do të testohen edhe 13 mësimdhënëse,
të cilat dyshon se kanë patur kontakte me kolegët e tyre që kanë rezultuar pozitive me COVID-19. T'ju dhëm të drejtën, edhe mësuset nuk e kanë marrë shumë mirë, thjesht se cila po prej se kur edhe ajo do të ketë simptoma, tani ka filluar edhe, kemi kërkuar nga instituti që të bëhet testimi i mësuseve cilat kanë pasur kontakte me mësuset cilat janë të infektuara dhe po presim nesër, eventualisht pas nesër, si pas instituti do të testohen edhe 13 mësuset tjera për të parë gjendjen ku jemi. Këto raste i konfirmon edhe drejtoresha arsimit Xhemile Thaçi Vezgishi, e cila njofton se përveç shkollës Abdul Frashëri edhe disa mësimdhënës të shkollës Lek Dugagjini në qytet dhe dëshmorët e zhurit në zhur kanë rezultuar pozitiv. Ajo thot se duke patur parasysh se jemi përgatitur për mundësinë e infektimit të mësimdhënësve dhe stafit të shkollave, po veprojmë sipas planeve që kemi që mësimi të zhvillohet në distancë. Janë identifikuar, në fakt janë diagnostifikuar me COVID pozitiv 5 mësimdhënës. Javën e kaluar 5 mësimdhënës tjerë. Mirë po, ne kemi qenë të përgatitur për skenaret e tila, kështu që në momentin që është bërë diagnostifikimi i këtyre mësimdhënësve me COVID-19 pozitiv, atëherë me njëherë mësimdhënësit dhe nëzënësit e këtyre klasave janë vetë izoluar dhe kanë filluar me njëherë me mësimin në distancë. Në të gjitha shkollat ku ka pasur rastet të tila. Disa janë identifikuar në shkollat të qytetit dhe disa në viset rurale. Janë... Abdul Frashëri, Lek Dugagjini, Zhuri? Po, dhe Zhuri. Po, në këto tri shkolla, jo. Me sa kemi informata deri më tani, vetëm në këto shkolla janë identifikuar këto raste. Po, gjithsesi, janë njoftuar edhe prindrit edhe nxënësit. Para prakesh, do me thonë, në momentin që miret informata e tilë, atëherë me njëherë i informohen nxënësit, prindrit, mësimdhënësit. Normalisht se nëse cilën shkollë të komunës e Prizrenit janë themeluar forcat, këto task forcat e shkollës dhe ata miren me përcjellje në mësimit, procesit mësimor, si dhe me identifikime në rasteve të tila. Task forcat në përshkolla është detyr, apo përgjithsi kryesore e tyre që të miren. Pastaj, pasi që të shqyrtohen rastet nga task forca në nivel shkolle, atëre vazhdohet me shqyrtimin e rasteve nga ana e task forces në nivel komune. Ndryshe, mësimdhënësit që kanë rezultuar pozitiv ndodhen në vetizolim dhe do të zhvillojnë mësim online me nxënësit e tyre për gjatë 2 javëve, ndërsa gjendja e tyre shëndetësore paraqitet stabile, njoftuan zyrtarët e institucioneve shëndetësore dhe atyre të sektorit të arsimit në Prizren. Në kushte pandemie, ka filluar edhe faza e dytë e vitit të ri shkollor në të gjitha shkollat e Prizrenit, njofton drejtoresha arsimit Xhemile Thaçi Vezgishi. Drejtoresha arsimit në Prizren Xhemile Thaçi Vezgishi njofton se në të gjitha shkollat ka nisur faza e dytë e procesit mësimor dhe se bankave shkollore janë rikthyer edhe nxënësit e klasave 7, 8, 9, 11 dhe 12. Procesi mësimor këtë shtator apo këtë vit shkollor ka filluar në dy faze. Në fazën e parë tani më janë kyç të gjitha klasat tani më që i dim, ndërsa sot kanë filluar edhe klasat e 7-a, të 8-a, të 11-a dhe të 12-a. Dhe si pas raportimit që kemi marrë nga shkolla, çdo gjë ka filluar në regullë mbare mirë. Drejtoresha Thaçi Vezgishi thot me tej se procesi mësimori filluar javën e kaluar për paraqet sfitë të theksuar si pasojë pandemisë, duke patur në fokus maksimale respektimin e rregullave dhe rekomandimeve për mbrojtje nga COVID-19. Përveç se i kemi rezervat tona sa i përket frigës nga pandemia dhe nga rastet të cilat aludohen apo ka mundësi që të paraqiten, për ndryshe janë bërë të gjitha përgatitjet e duhura në të gjitha shkollat, sa i përket edhe anës teknike, edhe mësimdhënësve, do të thonë gjitha përgatitjet e duhura janë bërë. Do të thonë vetëm jemi në pritje të mos ndodhjes së rasteve të reja me COVID-19 apo në këtë situatë pandemike ku gjendemi tani. E pikrish situata me pandemin po ndikon që mos të filloj me shpërndarjen e shujtave për nxënësit, njoftoi drejtoresha Thaçi Vezgishi. Është zotimi kryetarit, është planifikuar që të fillohet në shtator, mirë po kjo
gjendje e pasigurt pandemike ka është reflektuar në të gjitha poret e jetës duke përfshirë edhe këtë aspekt. Kështu që mbesim në pritje se si do të vazhdoj procesi e pastaj besoj edhe do të implementohet edhe ky zotim. Ndryshe, viti i ri shkollor në Kosovë ka nisur me fazën e parë me 14 shtator për shkak të pandemisë me koronavirus. Si pasojë gjendjes me pandemi, procesi mësimor në Kosovë 2019-2020 ishte ndërprerë në muajin mars për të vazhduar në formën online. Në vazhdim të këtij edicioni, ju përcjell të tjera ngjarjet të ditës së sotme. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës ka njoftuar gjatë 24 orëve të fundit se janë testuar gjithsejt 596 mostra të marra nga shërbimi i Spitalit Klinik Universitar të Kosovës dhe gjurmimi i rasteve të kontakteve në terren prej të cilëve rezultojnë 79 raste pozitive. Brenda 24 orëve janë raportuar 2 raste të vdekjes me SARS-CoV-2 pozitiv, një rast nga Klinika e Pulmologjisë, Qendra Klinike Universitare e Kosovës dhe një rast nga Spitali Rajonal i 5. Numri total i rasteve pozitive është 15.142 raste, nga 62.607 persona të dyshimt në virusin SARS-CoV-2 dhe 615 raste të vdekjes. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 104 pacientë, derisa numri i përgjithshëm i të shëruarve deri më sot është gjithsej 12.674 raste, kurse numri i rasteve aktive është 1.853 persona. Lëvizja vetëvendose përmes një komunikate për media ka reaguar në deklaratën e Presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump, i cili tha se administrata e tij duhet të ndalë vrasjet masive midis Kosovës dhe Serbisë. Lëvizja vetëvendose thotë se me çasjen rehabilituese të kriminalëve të luftës nuk po vendoset paqja mes Kosovës dhe Serbisë, por po zgjatet konflikti i ngrirë. Paqja vendoset kur dënohen e çarmatosen fajtorët e Shtetit të Bashkuara të Amerikës mbështesin drejtësinë ndërkombëtare dhe pavarësinë e Kosovës siç kanë bërë gjithnjë. Paqja vendoset kur Serbia një Kosovën e pavarur dhe ballafaqohet me të kaluarën e saj, jo kur rehabilitohen ish bashkëpunëtorët e Miloševićit që bën agresion e kryen gjenocid, thuhet në reagimin e vetëvendosjes. Po ashtu në këtë reagim thuhet se Serbia ajo që ka pretendime në Kosovë dhe armatimi i saj ofensiv nuk ka për synim vendet e larta të botës, por pikërisht vendet fqinje e në radhë të parë Kosovën. Kryetari i Organizatës e Veteranëve të Luftës Ushtrisë Shërimtare të Kosovës Hysni Gucati ka folur sërish për dosjet që shkuan javën e kaluar në zyret e kësaj organizate. Gucati ka thënë se ata nuk pretendojnë të zhbëjnë gjykatën speciale me skandalin e dosjeve që ndodhi, por publikimi i tyre sipas tij ka treguar seriozitetin e kësaj gjykate. Gucati përmes një postimi në Facebook ka përsëritur sërish se këto dosje janë dokumente zyrtare të gjykatës speciale, në të cilat figurojnë shumica e emrave të dëshmitarëve. Këto dosje konfidenciale kanë dalë nga zyrat e gjykatës speciale, prandaj këtu shihet edhe serioziteti dhe niveli i kësaj gjykate që në parim ishte dashur të ndiqet penalisht për veprimet që i ka bërë, por edhe për rrezikimin e dëshmitarëve që gjenden në këto dokumente, ka shkruar Gucati. Është kuaj tani për grafikën e motit.
15 raste aktive të mësim dhënësve me COVID-19 në Prizren. 5 mësuese të shkollës Abdul Frashëri rezultojnë pozitive me koronavirus. Në të gjitha shkollat e Prizrenit filluan viti i ri shkollor, edhe nxënësit e klasave 7, 8, 9, 11 dhe 12. Të nderuar shikues, kaq dhe për këtë edicion të lajmeve, unë ju falenderoj që na ndoqët, bashkë miru pafshim.